Rinin do vetë të shoja për, për, nuk dije tash për saj, saj nje publiku. Uh, Karl Bilkin dhe, dhe djetra tila. Zote Agjev, këni pas raport dhe njojë më të gjithë lidret politikë kosovarë nga 90-a e këtej. Ibrahim Rugova, Hashim Taci, Besoj dhe Albin Kurti, po marë tre, tre kryesore. Cilin do zidnit për drejtus të Kosovës në këtë situatë. Ibrahim Rëgovën, Hashim Thaqin, apo Albin Kurti. Në këtë situatë që fali jemi sot? Po. Dëmë thëmë në por raport me ndërgomtarët besoj i Ibrahim Rëgovën. Do të galonim ma lehtë këtë gjë. Që kemi sotë në raport me Serbin dhe është dërvjelësin në takimeve, Hashim Thaci. Për dërvjelësin e po ka dëshmejnë për të dhënë gjithë shka se? Jo, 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 jo. Hashim Thaci kur s'ka qeni i gatshëm për dhënë asë gjë. Ö, to Kosovare të 2019. Do flasim nëse mjep rasin, pa. do, do flasim edhe për, për, për atë, por ajo që unë mund të them që lideri cili do të përbala i fort në këtë momentu është Ashim Placi. Por zhjidhën e problemin në ndërgëmëtarët do të akishte Ibrahim Rugova për asyse uh, lideri ose leadershipi që fara ka qenë Ibrahim Rugova me gjithë dopsi që ka pas për rrëth. Me gjithë menajimin qeverisët që ka pas të dopët e raportin me të drejten e ka pas në jashtë zakonisht të, të fort. Gjatë jetës të ojë si gazetar, sa ka qenë gjallë Ibrahim Rogova nga 90-a dhejnë në 2006 që ka drituar Kosovën, de facto, i pjesëm edhe dhe juro, a ka ndëshuar ndë një moment baton haqju se Ibrahim Rogova është kastar? Uh, po. Ke një ndëshuar? Uh, jo, nuk kam ndëshuar, se unë fjallën të rati nuk e përdori, Pra shu se uh, fjale atë rëthi është, dhe më thanë, uh, fjallor i fundit, ose streja fundit e, e, e horrave nëse mund të quim ashtu. Se të ratë fjale nuk përdore të qletë pa u analizu situata, pa u pashe ku dimenzionin politik, presionin e tjera tjera. Por, në momenti kur ka shkuar në Beograd dhe ka në konferencë për shtypë, momentin kur uh, ka flajt e Miloševiqi, ose në shtëpine e ti, ka qenë moment të rënditës për mua, dhe kam pas një qëndrim, publik për këtë pun. Po. Dhe fjallia ime atëherë ka qenë se, po, uh, lideret janë privilegjuar se zhjithën nga populli, lideret janë ata cilet i shiojnë privilegjet, i shiojnë taksat tonën, por do të dinë që në moment caktura të vështërsive, ti kene edhe, edhe të dinë cilën edhe kur kanë uh, mundimet e veta. Një situat tragjike atë hershme, kur ka qenë një kidnapuar, uh, ka qenë kidnapuar gjithashtu edhe Alija Izetbegovic gjatë luftës, por Sjelja si Ibrahim Rogovës dhe sjela e Alia Izet Bekoviqin ka qenë të kundur të. Për uh, njëra tjetër, në dhe pse, uh, dhimbja fmive, familia Peng, të regon për një heroizm të Ibrahim Rogovës, të, që, të qëndrosh me popullin në një moment saktuar në luft, ka qenë gudzimi malë. Ajo që pastaj bëhet e rëndë është ikja në Italië. Kjo ka qenë më e rëndë se sa se sa shkurja të Milosevic. Por një kënë tali për për klime që ishtë në Kosovë, jetë ati ishte pasigur, dhe që një atë në Kosovë... Nuk këtë dojë, ajo, ajo presidenti pos... është presidenti i vendit, nuk ka jetë sigur, kur, pse jeta ime nuk ka qenë e, e rezikuar, edhe gjithë 2 milion njërës. Dhe nëse përfatsusi ik, paramendoje se si janë tjerët dhe... Por ti të rezikua nga Serbë dhe ti të rezikua nga Kosova, nga kundështarët politikë Kosovë janë të gjëratë nërëshme zë të tjerë Kush ka qenë i rezikua nga kundështarët politikë? Po pas lejmë të Kosovës i të gjëratë nuk rinë në Itali se se i friksoj u shtërësit në Shërëgjë. A të kështë të finatë? Për flasim, për flasim për ike në Itali gjatë kohës e bombardime. Që ka qenë rëzikë. Por, kjo nuk e arshtu të një për këtë mendim që keni pas për rrugove në atë ko. Më vonë, keni pas moment të reflektimi për të thënë që unë zetova apo gabova nda në brejtë në rrugovës? Jo, njëherë, për asysi se ka qenë veprim konkret. Nuk kam, unë, njerëzit nuk i mati me këtë takohet, se ajo është shtakur me Milosevicin disa herë. Po që ka i thot në takim, kjo është të rëndësishme. Edhe unë jam takuar Po, pojë e shikove intervjistat dhe po e shikove transkriptin e takimit me që e kemi pas ne me, me Stanishicin ose me Koshtunicin ose me Tadicin, atëherë unë respektoj qëndrimin, një takimin, se na nuk takohemi me miqpim kafe, por me armiq takohemi për të sharuar gjërat, ose për të pajtuar ose mos pajtuar për ajo që në vjen. Por veç se uh, gjatë kosi, Ibrahim Rugova ishte uh penk, si që ta dhe ju në shtepin e Slobodaj Miloshevicit, prasti